T'i kërku llogari kryetarit të bashkisë Kukësit për hartat e maleve, po malet nuk janë as të kryetarit të bashkisë e nuk janë as tuat. Në vend se mi kërku llogari kryetarit të bashkisë Kukësit të për ost, për ujë, drita, s'kena ujë, s'kena drita, na s'kena odhë, mër. S'kena ujërat e zeza, për ujërat e zeza, mër kërkej llogari. S'kena ujërat e zeza, ti mujt nëpër gjopa jena. Ti kërkon për malet. Për historinë e maleve ka shumë, po po foli për Gjallëqen. Se është e Shtejshnit nga që jam prej Shtejshnit. Gjallëqen e kena ble me gjak. Edhe e mbrojmë me gjak. Se e kena mbrojt na prej turkit e. E kena mbrojt prej serbit e. E kena mbrojt prej italianit e prej gjermanit e. 2018 e ke harru toj. Se qysh u dave me Kuksin. Megjithatë, po të shokin tanë Vučićin, se të kallzon ai para se atij qysh janë nda me ne. 12.000 forca i ka lanë në lumë në Kukës, Serbia. Kështu që pojtë edhe bashkëpunëtorin tanë Sali Berishën, se e ka provu edhe Sala në 1994 me ne. E ka provu edhe Fatos Nano, pojtë në 2000-shin tosi e provoj. E provoj edhe në 2002-shin tosi, prap me ne të Shtejshnit, personalisht. Në 2018 e provove dhe thëtë ka marrë malli me e provu prapa. Mirë se të vëjsh. Po malet tona të s'na i shet një euro, as s'në bën me malet tona që dushte me bo. Edhe një gjon ti e di shumë mirë se në Kukës nuk ekziston ligji 7501. Na kena tokat e të parëve tonë, qysh kena edhe malet e të parëve tonë. Qysh i kemi rujt tokat, jemi kujdes për to, edhe për malet do t'i rujmë do të kujdesna për to. Kështu që ta hekish prej menës, se vente edhe ne e shet malin e Gjallëqës, se ku e kena blenë as kanë as baba jot edhe as nëna jote. Po megjithatë, provoje një Hajde se në qato kuksion jena 2018-ës, si ta mërëm frajmën drejt për drejt në televizor, a? Menu pak. Kam krisht për gjë, mirë se të vesh.